Pra pasoja e këti aksioni është se po kalojnë në ligje, akte normative, pa debate, po pa transparencë, pa transparencë dhe pa mësuar as pak, nuk po njihen as, le të themi, as qytetarët nuk po dinë se çfarë po ndodh. Si ja të bëj një situatë hipotetike, nëse do ishte seanca funksionale dhe do ngriheshin deputetët e opozitës dhe ti thoshin, o zotri, tani ne nuk jemi që të falimentoj alt kontrolli, sepse është, nuk falimenton do të është një, është ashtu. Por ti tani, ju a heq këtyre dhe ju a qon, ju a heq pronarë dhe ju a qon alt kontrolli, pse? Dhe aty hape prap çështja arbitrariteti kësaj, çështja beketi. 120 milion, jam në regull, 120 milion euro për të paguar me vendim të gjykatës arbitrajit, pse? Sepse Edi Ramës, kryeministri i Shqipërisë, teket që Polin e dua këtë se dua këtë të iki këtë pas zbatuar asnjë ligj, asnjë vendim gjykate. Dhe në këtë kuptim, kjo duhet të ishte sot për shkak të zgjedhjeve, apo ja? Është tjetër gjë që do të ngrihet kartonat, po do të ngrihet me kokullur ose me risk elektoral, me risk politik e tjerë e tjerë. Kështu që shkurt, Poli, gjithçka po ndodh në parlament favorizon sot dhe është një plus për majorancën. Po pa ti, po, prandaj thash, atë shikoj kush përfiton nga një veprim, nga një lëvizje, nga një veprim për çdo lloj gjëje në jetë, duhet të shikosh. Po kështu si vetëm atëherë është majoranca dhe partia në pushtet. Po kush, sepse këta nuk po fitojnë gjë për komisionet. Komisionet thad mund t'i kishin zgjidhur. Me që është, do të thënë që ta mbyllim ndoshta edhe këtë. Shiko, sot studentët e mjekësisë opozitës son, dhe gjithë politikës, po veçanërisht opozitës, i dhanë një leksion thjesht zakonisht. U ngritën studentët e shkretë. Është e njëjta situatë. U ngritën në protesta, në bojkote, në sheshe, gjitha. Pushteti arrogant nuk i dëgjoi, vazhdoi përpara. Apo ja? Po, po. Çfarë bën? Shkuan në gjykatë kushtetuese dhe sot kanë arritur fitoren e parë, paktën për diploma. Dhe ja ulën kokën. Tani, dhe kjo puna e komisioneve, nëse do kishin marrë dhe gjykata kushtetuese, që ta di dhe publiku, është i detyruar që kur një grup për 28 deputetësh firmosin, sikur tek për tek ti kishin çuar ato 4 komisione, një nga një, me gjithë dokumentacionin, se Edi Rama thot nuk i sjelli mirë. Merrej, çoi, dhe brenda një jave gjykata kushtetuese është e detyruar kur vjen nga një grup i tillë deputetësh, të kthej përgjigje. Nuk e kanë bërë. E qartë. Se me paragjykimin që po jo, po gjykata pra, zgjidhja për ta përmbledhur, po zgjidhja sipas te nuk është ky aksion, por refuzimi për ngritjen e komisioneve hetimore, opozita duhet ta çojë në gjykatën kushtetuese. Dhe pastaj po, është në tagrin e kësaj të fundit të vendos. Po s'ka sepse murit me kokë i ka rënë 3 muaj rresht. Tani duhet marrë shkallët.